sot e kësaj dite. Por, ajo çfarë unë shoh më tepër interes është, shpeshherë kam dëgjuar të ditën media të flitet për këmbimin e kufive, këmbimin e territoreve. Dëgjoni, nuk ka qenë atë çfarë ka bërë Donald Trump është që i uli të dyja palët në zyrën ovale për të bërë një marrëveshje që s'kishte lidhje fare me këmbimin e kufive. Absolutisht, nuk është diskutuar për asnjë moment këmbimi kufive kur është ulur kur kryeministri i Kosovës ishte ulur në mënyrë të barabartë me Aleksandar Vučić në zyrën ovale. Dhe madje ditë këtë që Kosova atëherë ka kërkuar nominalisht që marrëveshjet në nënshkruhet midis kryeministrit të Kosovës dhe Vučićit përpara Donald Trump, sepse mund të ishte një marrëveshje nënshkruar diku tjetër. Pra, Kosova, plus që drafti marrëveshjes është ndryshuar 12-13 herë. Jo, ideja ishte pra, që nëse Donald Trump gjen zgjidhje nga ato të tjera, pra të shpejta, pragmatiste, që mund të jenë edhe në dëm, ndoshta Kosovës nuk i pëlqejnë, por ai shef si zgjidhje. E para, unë nuk mendoj kur, në asnjë moment, që shkohet për një zgjidhje përsa i përket këmbimit kufive. Se çfarë mund të ndodhi me Hashim Thaçin, a do të lirohet nga gjykata? Kjo është diçka që ngelet me pikë pyetje. Sepse gjykata ndërkombëtare i kishte mbaruar misionin e saj, madje i është dhënë mision shtesë, i është dhënë afat shtesë në atë kohë, ka qenë me një afat kohor. Okay. I është dhënë një afat shtesë pikërisht për gjykimin e 4-5 liderëve të UÇK-s. Tani, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës me fuqinë që ka marrë nëpërmjet Kombeve të Bashkuara, sepse do të shohim edhe se si do të reagojnë me OKB-n, do të arrinë që të ndërpresin mandatin e gjykatës, kjo është diçka tjetër. Por nuk jam e sigurt se si do funksionojë kjo me shtetet e tjera që janë pjesëmarrëse në këtë gjykatë. Okay. Megjithatë, lirimi i liderëve, unë nuk shoh që do të krijojë problem, sepse personalisht, me aq sa e njohun Kosovën, nuk mendoj që asnjëri prej tyre do kthehet të rikthehet sërish në politikë. Në politikë. Nuk mendoj që ata. Pra se mendon këtë që thot zoti Hitaj që me Thaçin e ka Mukollaj të bashkëpunojë sa më. Asnjëri prej tyre do kthehet në politikë. Unë mendoj që ata do ken ndikim në politikë nëse dalin, ashtu siç kanë edhe sot, për sa i përket PDK-s veçanërisht, okay, edhe partnerëve, edhe pse janë brenda. Partive të tjera, edhe pse janë brenda, por nuk shoh që do të kenë një do të jenë direkt të përfshirë në politikë. Dhe nuk shoh që do ndryshoj, por unë bie dakord me zotin Xhafaj në këtë që shoh që do të ketë një zgjidhje të shpejtë. Kjo zgjidhje nuk do të vi përpara zgjidhjes së konfliktit Ukrainë-Rusi. Do të jetë mbas zgjidhjes konfliktit Ukrainë-Rusi. Dhe zyrtar të afërt të presidentit Trump, jo zyrtar, mund të them këshilltar të afërt presidentit Trump, të cilët jo më larg se 2 muaj kanë vizituar dhe Shqipërinë. Kanë hedhur idenë që me shumë mundësi do të shkohet për një variant tjetër mbasi të ndodhi paqja midis Ukrainës dhe Rusisë, dhe ata sugjeronin pikrisht dal nga dalë antarësimin e Kosovës në NATO. Okay. Dhe kjo do të ishte piketa e tyre finale. Por këtë mendoj që ata kanë Hitaj ka diçka dhe pastaj pas reklamave duat ndalem, duat kthehem edhe një herë te Shqipëria. Un besoj që nëse Grenell edhe administrata e kaluar e zotit Trump do jenë prap në krye të atyre sektorëve të rëndësishëm që kanë qenë më herët, un besoj që zoti Thaçi dhe pjesa e madhe e ish luftëtarëve, komandantëve të UÇK-s që tashmë jo vetëm do dalin, po unë besoj do jenë përsëri në postet të larta drejtuese, sepse Grenell e ka thënë, ka patur përpasje direkte me Albin Kurtin. Ose duhet Albin Kurti që me dorën e tij do firmosi gjithçka që do vi nga si propozim administrata e re e Donald Trump. Okay. Pra, duhet jemi të qartë në një gjë, nuk kërse funksionon me moral kjo punë, funksionon me interesa. Interesat amerikane konvergojnë apo jo? Atë që tha Manjani, dakor. Po patjetër kjo, po kjo është s'është çështje aleance, thotë Manjani. Kjo nuk është çështje dashurie, nuk është çështje ndjenje. Okej. Është çështje agjende drejt zgjidhjes. Me zotin Kurti amerikanat e kanë shumë të vështirë edhe tani. Zoti Kurti e përmendi zonjën Harxhi që u tërhoq, po i kishte vendosur bllokadë mallrave serbe dhe në moment që u hoq kjo bllokadë u vlerësua edhe nga Departamenti i Shtetit, por është një vend i cili ka sanksione edhe nga Bashkimi Evropian ende në fuqi. Është një vend që në drejtimin e zotit Kurti, të paktën gjithë vitet e fundit nuk ka asnjë njohje. Njohja e fundit është bërë kur ishte Trump presidenti SBA-ve me Izraeli. Pra, qartazi nuk kërse ka raportet mira Kurti me administratën amerikane demokrate. Pra, ky rikthimi Trump, papritur, ti po thua që ky rikthimi Trump nuk do jetë fort i mirë për Albin Kurti. Për mua ditë vështira presin zotin Kurti, qoftë se ai nuk do të reflektojë dhe të bëjë tërheqje nga të gjitha
Nga të gjitha ato deklarata dhe qasit që ka padur me herë. Po, e të mund të reflektoj, se po të shifni për shumull deklaratën që ka bërë... Frika... Jo, para deklaratën ka bërë dy deklarata gjatë ditëve të fundit. E para ka qënë para zgjedhjeve, në të cilën ta që nuk më bështet asë njërën palë, nuk del hapo për asë njërën palë. Dhe dyta deklarata e dytë është të djeshmja që ka bërë për urimin ndaj presidentit. Kurti e provoi me Grenell Kundra, iku nga kryeministër, vetëm 4 muaj. E kuptoj. Dhe çështja e Grenellit edhe nëse merr një post në administratë. Të gjithandaj shkretësi. Flas për Grenellin i cili është, do të thënë, barazohet gjithë administrata amerikane, po gjithë agjenda Amerika, gjithçka, kupton? Jo, jo vetëm ajo zonja. Besoj që ta merr direkt me gjëra periferike, normal që ja delegon dikujt dhe pret merr raporte nga ai që merr. Ja ka deleguar dikujt atëre. Tani nuk e dim se sa. Tani nuk përmendet vetëm për të presim që thot Hitaj, pra si do shkojnë në pjesën tjetër. Ka qenë enturazhi, ishte enturazhi. Ka qenë dhe një ndërmjetës. Enturazhi i tij ka qenë John Bolton, për cilën John Bolton ka folur. Donald Trump ka folur kundër John Boltonit një javë përpara. Mirë, Hitaj, tani se Grenell nuk përmendet vetëm për këtë, por përmendet edhe për çështje biznesi, sepse ka qenë një ndërmjetës midis se të mohojmë, është afër po bëhet aktualisht. Për Beogradin. Ashtu siç është afër dhe Edi Ramës, si që thot a i. Bëja, këtu do ndalemi, po pas reklamave, Hitaj, se na futet ti këtu, po pas reklamave këtu do shkojmë.